Kongresi Amerikan mbrëm ka arritur marrëveshje për ligjin ashtu quajtur Omnibus me vlerë prej trilion dollarëve me të cilën gjatë vitit të ri fiskal do të financohet puna e qeverisë federale. Buxheti nuk përmban befasi të mëdha dhe është pjesë e marrëveshjes mes partive demokrate dhe republikane që të tejkalojë bllokada e re e qeverisë qendrore në SBA. Kemi marrëveshje, deklaroi senatorja Barbara Mikulski pas takimit të djeshëm me udhëhecit e dhomës përfaqësuese.